Sa? 1200 euro më shkojnë në vit vetëm rruga. Aha. Të shkosh e të vish. A ki grua, a ki fëmi? Jo, jo. Jo. Sa i pagun qira? 500 euro. 500 euro. Qa je në hall ma shumë? Për një shpi kom nevojë ta kem shpinë teme, na me një garnisori, Mhm. jetë ku tjetë. Përshëndetje e dashur shikues të Zarfi Mërgimtarit jemi në qytetin e Gostivarit kemi ardhur me e vizitu një person më shumë i cili tani vetëm po shkojmë po ja hapim derën po shohim qysh e kanë gjendjen po e ndihmojmë dhe po shpresojmë që pas publikimit të videos si gjithmonë me dalë në ndihmë e mos me harru. Hajde. Zarfi i Mërgimtarit, një zarf dashurie për ata që na rritën me dashuri. Ndihmo, dhuro, ndërto me zemër. Hajde, do të më se erdhe. Mirë se të gjetëm. Ju duhet ta dini se shkodrani ka mikpritit respekt për Kosovën. Si je, a je mirë? Mirë si je. A do mysafir? Hajde bujrum. Hajde, a hina mrena? Ka të hajde urdhëro. Hajde. Urdhëro, urdhëro. Eh. A je mirë? Dhe mirë të thosh, po me hapa kur është një, është pak si. Qysh e ki emnin? Milaim Mustafa. Milaim Mustafa. Origjinë. Prej kahit je Milaim? Të ardhmen e kom nga Shkodra. Shkodra. Baca Milaim, sa vjet i ki? Valla, vjetët jo shumë, se në numëroj. Mm. Po me shëndet me ju. Alhamdulillah, si je mirë. Po, 47 një më lindun. 47. Kanë kalu 70 vjet. Mm, po, kanë kalu. Po, po. me jem tu hec. Po. Ha, ka pak me. 78 i paske mirë, alhamdulillah, mirë. Po, po, alhamdulillah. Shyqyr Zot. A ki grua, a ki fëmi? Jo, jo, Jo. da me gru nuk ishte në rrugë të Allahut. Aha. Ajo ishte prej Elbasanit, në rrethin e Elbasanit. Na bashkoi një mjek, Mhm. edhe nuk ishte në rrugë të Allahut. Po. Unë thom, E fëmi? Këto punë nuk kom pas. Nuk e pas. Jo, Qysh je tu jetu, kallzom? mirë që, me hangër me pi. Ku je konë më herët? E kujna është kjo banesë? Kjo banesë e këtij Maqedonit është. A pagun qira këtë? Paguj Sa i pagun qira? 500 euro. 500 euro. Po tash më qesin. E ku pi merr paret me pagu qiron? Baca Milaim. Ky është një shoqatë humanitare që e ka paguajt, po tha deri këtë muaj e kemi paguajt tash. Aha. Nuk e Ama nuk po besoj si 500 euro, se shumë janë 500 euro. Ai më ka thonë që shto 500 euro. Nashta 500 euro ti ka pagu për do muj. Nuk e di që 4 muaj që jam këtu. E, nashta është 100 euro Nuk e di, mujorja. nuk e di. Po. Po unë, Apo të ndihmon dikush kështu, ajo, apo ki me hangër me pija, qysh pja a bën? me kemi një penzi, po penzia e vogël është, Aha. drejt të tregoj 30 mijë vet janë në kohë, nuk na nuk na japin. 100 euro penzi, ç'do bëjmë atë që hapat ke Po. ku. Që më besoj që hapat Aha. ke ku. Eh, Për çka janë këta hapa? Për çka po i pin? A i bo Këto fren, janë për dhimbje, a? Për dhimbje. Aha. Po këto ditën një muaj natën shumë dhimbë se kom. Mm. Atë e gjatë. E pse erdhe këtu pe Kërçovës? Në Gostivar. Për shëndetësinë se Se larg e ke pas, a? 1200 euro më shkojnë në vit vetëm rruga. Aha. Të shkosh e të vish, një taksi. Po. Edhe për atë arsye erdha këtu. Mhm. Me po tash këtu kërkohet shumë Që sa je ardhë? që 4 muaj. Që katër muaj. Pesi do bëhet një vjet i ri. Aha. Vjet i ri ka një krah zonë. Po. E për çka ki nevojë ma shumë? Baca Milaim. Qa je në hall ma shumë? Për një shtëpi kom nevojë ta kem shtëpinë teme, na me një garnisori, Mhm. jetë ku tjetë, ta kem se shumë jam nevojë e mjekut kem afër se kom një mjek shumë i mirë është, Mhm. i fshatit të Bërdon, me jetë dhe në gjellë gjë, edhe të shpak, ma mirë. A po mundesh me dal vetë me jetu, a ju? Apo është vështirë? A dhe unë ishte në shtëpi, të tregoj në dorën vranë, s- ma përpara mu paraqit, më se më vrau dorën, xhamin e kom thy me ç'këtë dorë, xhami u thy e nuk u nal, qas njerëz idiota, ishte më 10 e 5 minuta. Më qonë në spital, u shnosh e tash më dhem, këtu në Kllacë. Zoti të Edhe shëroft. te tha, më hes, më tha në kam mjeku, tha, ti nuk je tha për në vetmi të shkosh vetë në Kërçovë, tha, do tha një shok, se ti tha të binë spikët s'më të një, to, Mhm. shumë një to. Po me vene, lëpë se që kështë dështore. A në Kërçovë nuk ka pas kështu për mjekësi ato, a? Nuk ka për zemrën, ka jo, në për nërin Maqedon. Kishe frikë me lunë se baba në e lunë në orë. Aha. E nuk shkoj më atje. E Zoti të ndihmoftë, baca Milaim. Zoti në më me Amen. mirë. A man qëtë letër me qela, munësh? Hmm? Me qela, munësh? Në që... Hmm? Qëtu janë 300 euro e ki prej mërgimtarëve janë. 300.000 të mira u dhash të mira zoti Amen. Uj, në gjithë shokë, në gjithë vllazën Boni selam Skenderaj, asaj familje thuj pi Milaim Musas thuj një herë u ka ardhur në vizitë Mm -hmm. du me ardhë edhe një herë po ju vetëm zoti va shpërbleftë që keni ardhë Me qa po nxehesh të, baca Milaim? Urdhë? Me çka nxehesh të, këtë banesë? Që? Me qa të nxeheni? Që ajo mi ka marrë Tani rryma po pagun tani. Po ai e pagun Aha. E s'di që ka të bëj tash edhe pi këtu du me A ki numër që atyne, që asaj shoqatës që ta ka pagu këto? E kum. Të dina sakt sa është pagesa, se je të, të na tregu keq, se 500 euro shumë është. Jo do të valla punë edhe. Nashta për 2-3 muja, ku me ditë qysh është pagesa. Katër Që me ditë ma mirë na që me të nimu njerëz tani, për pagesë qiras. Po s'pa, s'e thot në pagesë, me të më dashën, je mu i shpejt. Mm Mhm. -hmm. Unë hapa më shkojnë 50 euro. Po del dikush, inshallah tani ti ek prej qiras krejt. Po, Ta largon këtë hall. Ka njerëz të mirë. Edhe shporetin e paske, a? Po sa vej do to. Është i aty, A, Buka po han këto, a? Jashtë ma shumë, a qysh Jashtë e ba? ishin të hëngë një su, Aha. të quar edhe Këto apo han ajer buk? këtë ha buk shporeti s'punon. Aha. Në kanal. Po, po. Po, prap këtë numrin e këtij shoqatës ku ishte, që takimi, ai tha deri në jetë njerinë do Po se dalë. e trasën e. Flasën me to, inshallah e marr vesh sa e ki qiron, e ja u sqaroj njerëzve unë. Në emër Zotit. Na ba halal. Ma bëni halal për udhëtimin, po hajtë nga një kafe. Inshallah tjetër herë, se kena punë. Kena punë bat. Unë nuk shoh se për një kafe burri e pin si ju keni ardhur pi Kosovë. po faleminderit për Hatin e që po na nderën, Zotit. Allahu të nderoft. Zoti, Inshallah s'kena me të harru. që dhoma e fletës që e paguaj edhe këtë, që kuzhina, Që me ble mirë është, që e nevoja, që kjo është. Kjo është shumë banesë e mira, po shtrenjta shumë s'me pagu. Me e bleje edhe ma mirë, po kush e blen nuk e shet. E ju tash, ne bëni Allah për këtë vëmendje, Zoti va shpërbleftë për udhëtimin që keni ardhur. Bismillah. Zoti i dha, shpërbleftë me mira të mira, qoftë një milion euro dha Zoti. Që më vjen, pa keni vizitu për Kosovë, Zoti kujtoft për ju e për gjithë botën. Dashur njerëz të mirë, ata që dojnë me ndihmu bacën Milaim, numri i telefonit është plus 389 70 67 87 76. Po mos më lini këto në kamere. Në Gostivar. Që këto më vjen pi. Këto më vjen kup kres. Shefni ke një vlla musliman, mos t'japin ti. Kanë me dalë me të ndihmu njerëz inshallah. E unë ju përshëndes, Zoti ju gëzoft.